Organizata ndërkombëtare e policisë Interpol ka lëshuar flet arrestimin për ishnën kryetaren e listës serbe Milan Radojčić, lidhur me sulmin e armatosur në Banjsk. Flet arrestimi është lëshuar me ndërmjetësimin e misionit të kombëve të bashkuara në Kosovë, UNMIK, në bazë të kërkesave së Ministrisë së Punëve të Brendshme të Kosovës. Milan Radojčić, i cili doli publikisht se i priu grupit që organizoi sulmin terrorist në Banjsk, tashmë ka zënë vend në listën e personave të cilët kërkohen nga Interpoli. Radojčić dyshohet për vepra të ndryshme të cilat ndërlidhen edhe me terrorizëm, ndërsa flet arresti lëshuar ndaj tij bazohet në dy vendime të gjykatës themelore në Prishtinë. Po ashtu mësohet se është përmendur dhe vendimi që është pallur në kërkim nga Kosova, pasi dyshohet për kryen e veprave penale terroriste kundër rendit kushtetues apo sigurisë së Republikës së Kosovës, kryerët e veprave terroriste si dhe pastrim parash. Ndryshe Radojčić e mori përgjegjësinë për sulmin e Banjsk në veri të Kosovës më 24 shtator, kur vrar zyrtari policor i Kosovës Afrim Bunjaku. Në shkëmbime sipër të zjarrit mes grupit dhe policisë së Kosovës janë vrarë dhe tre pistar të grupit të armatosur. Autoritetet e Kosovës pretendojnë se pas sulmit në Banjsk qëndron dhe shteti i Serbisë, pretendim që e mohon Beogradi zyrtar. Bartësi i listës duhet ndryshe në zgjedhjet parlamentare të Serbisë që Domir Jovanović ka deklaruar se qëndrimi i tij për Kosovën është i njohur tash 20 vjet dhe sa i Kosovën do ta pranonte si shtet të shqiptarëve dhe serbeve, shkruan Beta. Kushdo shtetin shqiptar duhet të kuptojë dy gjëra: asnjë popull evropian nuk i ka dy shtete, nuk mundën as shqiptar, sepse këtë të thot kaos i madh. Kushdo shtetin shqiptar të shkojnë në Tiranë, ndërsa ata që duan shtetin serb të vinë në Beograd, tha i për RTS-n. Sipas tij, Kosova duhet të jetë shteti shqiptarëve dhe serbeve që jetojnë atje, shteti te cilën ju dhe unë dhe dikush nga Tirana mund të shkojë ku të do, shteti te cilën do ta ruajmë e kuptojmë sepse është më rëndësi për secilin për ne. E ajo që shohim tash që sot në Kosovë jetojnë vetëm ata që nuk kanë ku të shkojnë, tha ai. Ai vlerësoi se të gjithë ata që nga rasti i Banjskës let janë shpallur terrorist, dhe kryeministri i Kosovës Kurti në takimin që kishte shpallur ditë më parë në Prishtinë i ka thënë se kur dëgjon këto nisë të mendojë ndryshe për Radojčićin, tha Jovanović. Para një javë Bashkimi Evropian u ka dorëzuar partive politike opozitare zyrtarisht draft statutin e asociacionit komunave me shumicë serbe. Atë propozime ka parë edhe deputeti Xhavi Taliti, i cili tha: "Draftin e kam parë, jam dakord që do veprohet në përputhje me kërkesat që janë permanente, që asociacioni të mos ketë kompetenca ekzekutive. Të tjera diskutojnë gjatë dialogut dhe vendoset kur piqen kushtet. Unë nuk besoj që kam me ju tregu diçka më shumë se sa e dinë të gjithë ata dhe nuk e besoj që pse po i fton presidentin në takim, mund të merre vendime për hatër të presidentes. Këto çështje janë çështje të interesit të përgjithshëm dhe në përputhje me atë duhet të veprojnë qeveria, parlamenti dhe presidentja si noter mund t'i nënshkruajnë materialet që i takon asaj", deklaroi Haliti. Deputeti u pyet nëse ka vend për kritika në draft statutin e asociacionit. "Sigurisht ka në disa çështje, por unë jam mithtari asaj që në marrëveshje në këto raste nuk mund të plotësohen këto dëshira vetëm me një rëspal, por duhet të ketë një harmonizim të çështjeve", deklaroi ai.